Një urushem në Vietnam i veriur pas ju godit nga tajfuni Yagi, i cili deri tani ka vrarë më shumë se 60 njerëz. Nga rrëzimi i urës u vran 13 persona që ishin duke kaluar me automjete sipër strukturës metalike. Suia ka shkaktuar kërdi në të gjithë veriun e vendit, me përmbytje dhe rrëshqitje të dheu duke lënë miliona njerëz pa energji gjatë fundjavës. Edhe pse tani është dobësuar në një depresion tropikal, autoritetet kanë paralajmëruar se Yagi do të vijojë të jetë prezant në këtë zonë. Si pasojë tajfunit me erëra të forta që arritën deri në 203 km në orë, janë shkatruar shumë banesa. Ndërsa ka pasur dhe rrëshqitje të shumta dhera si dhe përmbytje masive, tha të hënën Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural të Vietnamit. Mes viktimave, sipas autoriteteve, është edhe një foshnjë e porsalindur si dhe një djalë i moshës 1 vjeç. Në provincën Yen Bai, ujërat arritën 1 metër, ndërsa më shumë se 2000 familje u evakuuan, raportoi Agjencia e Lajmeve AFP. Mira njerëz u evakuuan dhe në qytete të tjera të cilat u goditën nga studije e fuqishme, ndërsa shkollat vijojnë të jenë të mbyllura.